Do të lidhe me Blerim Canaj, diplomat në Prishtinë, për ta diskutuar këtë çështje. Blerim, faleminderit shumë që jemi ne sot. Faleminderit për ftesën. Atëherë, do doja që ta fillojmë me këtë zhvillim të Porto Romanos. Tashmë janë 15 kompani ndërkombëtare të interesuara, do të ketë porti i ri edhe krahun ushtarak, që do të jetë me shumë rëndësi për çështje të sigurisë, për Shqipërinë, për shqiptarët, për rajonin. Si tingëllon ky lajm në Prishtinë? Po, t'ju them të drejtën, natyrisht që është lajm i mirë dhe i mirëseardhur për dy arsye. E para, për shkak se, sikur që u thaj, do të jetë një port i cili do të jetë afër të gjithë shqiptarëve dhe në Kosovë dhe në Macedoni. E dyta është ajo, pikërisht ajo siguria që tani më në këtë periudhë është të jetë ndjeshme. Dhe e treta është që kjo tregon edhe për faktorizimin e më të tjeshëm të Shqipërisë në rajon dhe në Ballkan pose po, por edhe në të rajonin. Kështu që nuk ka si mos të jetë lajmi mirë të cilën shqiptarët natyrisht që e dëshirojnë dhe e dëgjojnë me shumë dëshirë. Ne e kuptoj. Ndërkohë që t'i kthehemi pak zhvillimeve politike në Kosovë, thamë që nesër pritet që të mbahet ky takim. Kanë konfirmuar tashmë pjesëmarrje në takimin me presidentin Osmani për çështjen e zgjedhjeve, qoftë PDK-ja, qoftë LDK-ja, qoftë AK-ja që e konfirmoi sot, dhe pritet që të diskutohet, të vendoset një datë zgjedhjesh. Është interesante në fakt që të treja partitë opozitare kanë shprehur gatishmërinë të bisedojnë me presidentin Osmani, ndërkohë që rikujtojmë që bëri një përpjekje kryeministri Kurti për ta çuar vendin në zgjedhje të parakoshme. Si të duke ty, le themi, kjo koherencë e presidentes Osmani? Po t'ju thëmë të drejtën, presidentja Osmani e dhe që ajo është obligimi saj që ti thërras partit dhe të diskutoj për zgjedhjet 6 muaj para se ato të mbarën. Dhe po e bën ato, ndërsa për të kaluar në afert ku si kur që e thani ju që Kurti tentoj që të mbaj zgjedhjet, nuk e besoj fare që Kurti, a i veprimi Kurtit ishte i sinqert, për shkak se po të ishte i sinqert dhe po të dëshiron të me të vërtet që të mbaj zgjedhjet, a i e ka shumicën në parlament dhe do të mund të bënte këtë punë. E para dhe e dyta do të vepran të si kur që edhe kërkohin nga a i që të japë dorëheqje. Në anën tjetër e pamë atëherë në takim vetëm Partinë Demokratike të Kosovës, e cila më shumë dëshirante që të mbes konsistente në kërkesën e saj për mbajtje në zgjedhjeve të parakoshme dhe e bërit, ju thamë, të drejten për deri sa partit tjera e kërkonin dërheqin e ti. Nga këndërshtrimi im që të dy palët, në këtë rast edhe partit tjera, edhe partia demokratike e Kosovës, kanë vepruar drejtë sepse partit opozitare kanë të drejtë të i bëjnë kërkesat e tyre, pa më varsisht faktit se a mund t'i shtyjnë apo jo. Dërsa takimit të cilin e ka ftuar presidentja, është konform përshkrimit të saj të punës dhe ajo duhet të bëj, po që se nuk do të bënd të atëherë diçka nuk do të ishte në regu. E kuptoj, por në fakt, krerët e të tre partive kryesore opozitare nuk është se patën do një, le temi, ngurrim apo diçka e tillë, hezitim, ishin të gatshëm shprehen më njëherë gatishmërinë që të bisedojnë me presidenten për këtë çështje. Mendojnë që presidenti apo arrin që të ruaj rolin e saj kushtetues edhe në raport me partitë opozitare, pavarësisht nga divergjencat e mëdha që duke që janë atje në lidhje me çështje të tjera. Mund të mos bien dakord për një numër çështjesh të tjera. Megjithatë, presidenti duke që ka ruajtur një linjë të mirë komunikimi me partitë opozitare gjithmonë e kanë fjalën. Që thëmë të drejtëm nëse ju kujtohet qysh herët, presidentja ka qenë kogje akuzuar për anën bajtje, madje shpesh herë është akuzuar se ajo po e luat rolin e noterit të partisë në pushtet, diçka që në fakt edhe e ka bërë. Mirë po si duket, sidomos pas letrës e famshme të ministrës e saj Gërvalla dhe pas deklarimeve të partisës saj në koalicion këtë rast vetë vendosjes,
ka një farë ftohje për marrëdhënieve në mes të presidentes dhe kryeministrit. Ata për shembull nuk shihen më bashkë si kur që janë parë për para, apo në rastin e pavarësisë së shteteve të bashkuarat e Amerikës, ku kryeministri nuk ishte fare atë. Dhe ndoshta kjo ka bërë, por në anën tjetër s'duhet të harrojmë edhe një fakt që pas zgjedhjeve presidentes si mbetet vetëm edhe një vit mandat, dhe natyrisht që kjo duhet t'ja kryej po e përsëris atë që e ka përgjegjësi në përshkrimin e punës së saj. Jam shumë i sigurt që po të ishin marrëdhëniet sikur në fillim që kanë qenë mes Kutit dhe Vjosa Osmanit, me siguri që do të shihmi ndonjë skenë teatrale aty, duke u marrë vesh me kryeministrin se si të bëhet apo si mos të bëhet. Por, suma sumarum, thjesht tani po duket që presidentja thjesht po e bën atë veprim, por shkak se gjithë e dim që vitin ashm janë zgjedhjet e rregullta dhe ato nuk mund të shtyhen, kështu që çka do të bënte tjetër presidentja pas që të ftonte partitë opozitare, por shkak se pa marrëveshje me partitë opozitare nuk mund të caktohet edhe data. E qartë, e qartë. Por, ndërkohë, periudha kohore, që janë afate kushtetuese, është tashmë e përcaktuar, që është java e fundit e janarit, deri në javën në Mosgabofsha në mes të shkurtit. Në 16 shkurti është eksaktësisht mes i shkurtit. Mendoni që kjo periudhë kohore dhe kjo afat kushtetues favorizon dhe opozitën, apo opozitën nëse i vjen dikujt më përmbarë nga partit politike, si kohë për zgjedhje? Po t'ju them të drejtën, nuk e besoj që e favorizon dikën. E para, e dyta, opozita gjithmonë ka kërkuar që të mbahen zgjedhjet pavarësisht sikur. Deri më tani është menduar që për shkak të diasporës, ndoshta më shumë do t'i konvenon të Kurtit vera, mirë po edhe disponimi i diasporës nuk është më ai që ka qenë, edhe për vetëvendosjen, për shkak se si duket, ka një farë distancimi të diasporës dhe kure mendojmë këtë atëhere i bie që thjesht partit duhet që të punojnë dhe të mos akuzojnë pastaj që koha është në favor të dikujt apo dikujt tjetër. E qartë, e qartë. Ndërkohë, doja ta riktheja në fakt edhe njëherë tek roli i presidentes Osmanit, sepse duket që do të jetë i rëndësishëm. Edhe në rastin e vetë zgjedhjeve, përfundimit, rezultatit, certifikimit, dhënjes mandatit për të formuar qeverinë, janë njësër procesesh në të cilat presidentja ka një rol shumë të rëndësishëm. Mendoni që kjo lloj situate, këto lloj marrëdhënie që ajo ka aktualisht me kryeministin Kurti, do të reflektohen në një mënyrë ose në një tjetër për të thënë shkurtësisht Blerim, a mund të shohim tension midis presidentes dhe kryeministit në largim në momentin që mbahen zgjedhjet? Jo, nuk e besoj. Nuk e besoj për shkak se deri më tani për shembull ne jemi dëshmitar të 5 shkeljeve kushtetuese të qeverisë dhe nga presidenca, pa asnjë konsekuencë për askënd, dhe nuk e besoj që tani edhe më tutje do të vazhdonte presidentja që të prek kushtetutën sa do pak për hirë të Albin Kurtit, apo edhe për hirë të partive të tjera të cilat presidentja madje edhe kur ka qenë pjesë e LDK-s, jo që nuk i ka dashur, po shpesher të ka krijuar përshtypjen që akter të caktuar të partive madje ka shprehur edhe urrejtje ndaj tyre. Tani edhe kjo prishja, po e them fonza, po ftohtja më mirë të them, në mes të presidentës dhe Albin Kurtit, nuk e besoj që do të reflektoj në këtë proces të rëndësishëm, për shkak se asaj, po e përsëris, i duhet për hirë të qytetarit që ta luaj rolin e saj ashtu sikur që është më së miri. Në anën tjetër, kjo, po mendojmë në qofë se e mendojmë karrierën e saj politike personale, kjo e ka rritur kulminacionin e asaj se çka ka dashur të arrijë në politikë, edhe nëse i ka marrëdhëniet e ftohura tani më edhe me Donika Gërvallën Shfarc, nuk e besoj që lista guxon. Do të
reflektoj apo do të marrë ndonjë numër premtues për këto zgjedhje dhe tani më veç vrehet për shembull në retoriken politike të Donikës që ajo e dëshiron një farë parafrimi me vetëvendosjen, për në anën tjetër vrejtë dhe presidentja që si duke t'i ka të ftohura marrëdhënjet jo vetëm me vetëvendosjen, për edhe me vetë ministren Gërvala, diçka që tani më veç është sekret publik. E qartë, por edhe për të saksuar ndoshta pak nga ana kushtetuese, mandati i qeverisë përfundon në shkurt të 2025-ës. Ky është afati i rregullt kushtetues. Ndërkohë që mandati presidentes është edhe një vit plus. Pra, kushdo që të jetë në qeveri do të ketë përsëri do t'i duhet të merret të deal with presidentin Osmani, sepse mandati i saj është deri në 2026, në mos gabosha, diku nga vjeshta e 2026-s. Kështu që duke që roli i presidentes do tjetë shumë i rëndësishëm edhe në pikpamjen e, le themi, kontinuitetit apo vazhdueshmërisë një numri procesesh, sepse edhe kur është bërë ajo kushtetut e ka parashikuar këtë, pra duke i dhënë një vit më shumë mandat, në mënyrë që të mos në vendit të ketë edhe është kujtesa e proceseve. Po, eksakt, eksakt. Mendon që kjo do tjetë shumë e rëndësishme në rastin e Kosovës? Por edhe arsyeja pse mendoj që presidentja nuk do duhej të sjellë ndonjë problem në këtë aspekt është, po e përsëris, kjo e ka kaluar, e ka lënë mandatin dhe më nuk do të jetë president dhe mendoj që një njeri që ka sa do pak një minimum të mençurisë politike do duhej apo do të përpiqej që të mbahej mend për spaku për një veprim të mirë. Dhe në qoftë se presidentja nuk vazhdon që të punoj me korreksia, atëherë do të dërgoj vendin në një kolaps politik, e cila mund të naqoj pastaj o të mirëmi me një qeveri teknike, o të jalëm në dorë shtetin administratës edhe ashtu të shkatruar në këto 4 vitet e fundit. Kështu që nuk dua të besoj që smenduria ndo një personi në politik do të shkon të aslarë. Ne kuptoj. Verim, edhe një pyetje të fundit kam dhe në fakt është një nga zhvillimet e ditës sot dhe lidhet pikërisht me gjykatën speciale. Më korrigjoni ju nëse kam gabim, po kam përshtypjen që për herë të parë kemi një vendim të panelit të gjykatës supreme që ka miratuar pjesërisht kërkesën e Salim Mustafës për atë që quhet mbrojtje e lishmërisë dhe në fakt ka të bëjë me 5 pika të akt gjykimit ndaj tij, të cilat ai sigurisht i kundërshton përmes avokatëve. Dhe ajo që ka ndodhur është që është anulluar pjesa e akt gjykimit të apelit që ka të bëjë me dënimin e zotit Mustafa, me 22 vjet burg dhe i është kaluar çështja përsëri panelit të apelit për të shqyrtuar uljen e dënimit. Sa me rëndësi dhe sa precedent i rëndësishëm është ky? O shiqoni, tani më t'ju them të drejtën, kjo gjykat në sytë e çdo qytetari sa do pak të këfjellët, thjesht po duket ne në Kosovë themi ashiqare, që është një gjykat politike, për shkak se asë një leq nuk e nje atë shumë, apo atë një dënim asë të madhë, madhë jasë të ishë Jugoslavisë, e lërë në të Kosovës, dhe po vrejhet kështu haptazi që gjykatat jeshtë po shkanë për tej ati mandatit të cilin e ka, pas taj trajtimi cili ju bëhet të akuzuarve me gjykat, jeshtë tregon që prokuroria o është tendencioze, o diçka nuk është në regullë, dhe nga dalë si duket edhe gjykata e ka vrejtur që po e humbë dhe kredën e saj. Për shkak se kër është themeluar ajo gjykatë, për shembull, është themeluar si gjykatë e Republikës e Kosovës, mirë po, sjellja dhe veprimet të cilat i bëhen aty, rasti ku, për shembull, Jakub Krasnicit nuk i lejohet kravata me simbolin kombëtar, e tjerë, thjesht, tregoj një veprime të jetë tendenciozët të gjykatës dhe shpresoj që gjykata pastaj disi ta përmjësoj vetën. Përshka këse deri më tani e suria, si kur që ka duar në syte me,
më zhdukur kogja e rrezikshme. E dyta, ne të gjithë e dim për shembull se deri më tani spaku ajo që e kemi parë në publik, në asnjë moment, sidomos krerët, të gjithë janë krerë, por Thasi, Kadri Veseli dhe Jakub Krasniqi, deri më tani nuk është vrejtu në asnjë ndërlidhje, sikur që ka pretenduar prokuroria. Por, kemi pasur edhe raste, për shembol, kur dëshmitarët janë paguar, diçka që bie. Kemi pasur rastin kur, për shembol, gjykatë si Gjerman e heton një dëshmitar të paguar që dëshmon të rajshëm. Kemi rastet të dëshmive të fabrikuar. Por fatkeqësisht më duhet të them edhe një fakt që nuk është i lehtë. Ne pastaj kemi persona të cilat ndoshta dëshmojnë atë për shkak të urrejtjes që kanë për njerëz të caktuar. Ministri Agërvalla shfaq që sot e kemi ministre madje është deklaruar publikisht. Dhe tani që ka dërguar dëshmi në gjykatë. Pyetja shtrohet, ministri Agërvalla ka jetuar tërë jetën në Gjermani dhe në Shqipëri. Çfarë impakti ka pasur tek ajo politika kosovare që ajo të dërgoj dëshmi, pas nëse janë dëshmi të rrejshme. Por, kur edhe politika, ne kemi edhe persona që në Këshillin e Sigurimit, Daçiqi, do të thotë krerë politik, ju falenderohet për ndihmën që i bëhet Serbisë në Hagë, atëherë s'di çka pres, nuk di çka pres më shumë. Por po shpresoj që gjykata përkatësisht edhe paneli gjykues e kanë të qartë këtë çështje dhe e kanë vrejtur edhe ata që gjykata nuk është ajo që e kemi pritur ne. E kuptoj. Blerim Canaj, faleminderit shumë që ishit me ne sot në Balkan Update. Faleminderit shumë. Panderit, ishte kënaqësi.